Në ditën e policisë së Kosovës, është kujtuar policia Enver Zymberi. Bashkëshortja e tij Drita Zymberi është rrëfyer për gjendjen e saj dhe të fëmijëve, pas vrasjes së burrit të saj që u shpall hero. Ajo ka paditur familjen e bashkëshortit, pasi thotë se ja kanë marrë parat dhe e kanë lënë pas tre. 11 vite më parë në një aksion policor në Veri, u vra polici njësisë speciale Enver Zymberi. Ai kishte lëm pas gruan 7 zën me 3 fëmijë. Tani ajo thot se jeton në Vushtri, në një banes rrëth 50 metra katror, e cila i është falur dhe mbijeton me një pension që e merë pas vrasjes e burrit. Më kanë qitë prej shpis, tash jam për momentin në banes me 4 fëmijët, më kanë që me i të reqë 32.000 euro, kam qene pavedishme, kam qene ndikim të barërave, thot ajo në një rëfim në ATV. Mi kanë marë parat, kam bërë pagesë të një shtëpie, thot bashkëshortja e Zymberit. Ajo thot se kërkon vend të punës e madje për këtë i është adresuar edhe ministrit të punëve të brendshme, Gjelal Sveçla. Më kam premtu, prit për një kohë por e kam parë që nuk ka asgjë, thot zonja Zymberi. Ajo tregon se për momentin jeton me fëmijet në një banesë në Vushtri, të cilën e ka të falur. Prej të ardhurave nuk kemi, përveç pensionin dhe familja ime, thot ajo. Parat të cilat i u dhanë si ndim pas vrasjes së burrit të saj, derisa ishte në detyrë, thot se ja mori vjerri i saj dhe me to kam blerë një shtëpi, në të cilën thot se nuk jeton ajo. Dy javë pasi u vra bashkëshorti im, kam blerë shtëpi në Vushtri dhe më kanë çuar muati të rreq 32.000 euro, thot ajo. Ajo thot se me djalin e kam paditur familjen e bashkëshortit të saj për këto përfitime. Në Mosgaboj, lënda është në Mitrovic, por akoma nuk na kanë thirrur as asgjë. Edhe pse ata të burrit po thonë se e kanë hequr atë lëndë, por nuk besoj se pa më thirr mua nuk e tërheqin, thot gruaja e policit të vrarë. Me ato të holla, unë e kam blerë shtëpin, por ajo është në emër të kunatit të madh, Rafen Drita Zymberi.